qitë. Okej. Okay. Një nkon dy tipa. Po. Tash te njoni... Qa ta tipa dhe njëjtë. Njoni prej tipa vukon i varfër shumë. Edhe ka pos një farë liceni ofër, si me thonë, Mahollës, qytetit, qapo di. Okej. Okay. Edhe tash te në qatë licen ka pos tepër shumë peshqi. Edhe tash te ky tipi tjetër ka shtu, ka shku gjithdo më njës aty, edhe ka mljedh tepër peshqi. Edhe i merke peshqi që i mljedhke edhe i gjujke në liqen prap. Më thonë vici i mljedhke edhe i gjujke prap. Po. Edhe tash ti përshkon kjo i volë fërinje edhe pja bën qa bobre për gjithdo më njës për të shone ty qëto vici pi mljedh peshqit edhe vici ka i gjun. Une këto e kam pasion, a beden, vici du me bu peshkim edhe tani i gjuj prap, se si ha. Po ham i bile mu një mfukare, nuk kam, i kam 5,000 të shpia, grun, s'kam pare për me blia, s'po mu jas me mledha, s'a, a përden? Po. Ham i mu. Po ta shi gjuva, a përden, po pse ti ke bo që ka shumë thmi, kur edin që s'mun është mi ushqy? Po edhe une kam pasion. Pe pasionit. Gjakavari. Shaboni, aj? Shaboni, Gjakavari. Tek djali vet, po duli pistër, po duli pistër, e bën zemrën nguri Gjakovari, thot, për shkoj pja blej. 10 cent, 10 cent, le del ku del. Ko ka shkru mi arzhu? Ko ka shkru mi arzhu, thot 10 cent. Zoti hajre boft. E dhe, ja blen lipisjen, ja jep, që, ngiju. E merë Gjakovari, o bab mërë, s'po ka shije, ha ha ha, ha tash, tash e shë. A pet, a pet. O bab, s'po ka shije mërë, habe, a petë kjo, o babë, shijes po ka? E, drejë që lypë me atë qelë. Une, ku me tregu një storjet vërtet, me gjyshën të emë. Sërë, bre. O, storjet me gjyshën i ka. Dhe më thonë, është maj mirë se cila dhe barsoris që këmë dëgjuhë nëherë, pe o gjitem që a i ka bu nënës vetë. Herën e parë, atëre kërë e kam ble televizorin, u konë televizori parë me digitron. E tash, kjo idioti, u qëre i njësh, se u regjushën e tiri i njësh. E ka pas digitroni këtu dhe apo i ke sërë që unë e bëjt qështu, ndronë kanalet. E tash kjo e këtë qërke. Diqka e të më rajt. Dhe ke që diqka, që apo kjo qëre. Edhe ndroj ke krej. Jo, diqka e të mrejt, e tash kjo, e pak kjo u largu pak, pe i reflektimi televizorit, t'u ja bukështu. Kjo, men! Edhe kjo ja ka ndru kanalin, edhe ju ka këtu ja ka bu, pse bre ma ndrove kanalin, kjo, u, faj! U, jo, se mre, mre! Êshtë në gjari vështet. U, faj! Faj! Se po ta këdej! O, dhe sa gjuna e jena, për në mëna. Jo, më zjena. Ka dojë televizori me digitron. Vonë. Lore? S'ka nevoj me prit me rando, më thonë. Më falë, Lorence, Lorenti është kryetari i studentëve. Shumë, shumë. Kryetari, klasës. Kajt pozita, do më thonë. Krejt kryetar në të në antër, që edhe i pari ka dojë të kryetar. Falim derit. E në kryetar me rando. Po. Fakultet. A i kryetari e pe? Njona bëtë operacion prej zemrës edhe tashtë... Sko qef me dekt, po të shku mu bë operacion e ta kanë zotin. Edhe thët, o zëtë sa mi që ta koha, thët, a mënë, thët, mos ma merë shpirtin, a më ymër. Thët, edhe një 40 vjetë i ki ymër. Okej. Edhe shkën, e krynë operacionin krejt në regull, kur shkën të shpia, nalët e me nën, plagën e shë, thët, pëse më rëzë mullë, zazë, vejë, latë po, mos më budu, e 40 vjetë ymër. Po. Edhe, shkëm bëtë botoks, ne jesë rritu, dolë për shpijë se shkel kjeri, bam! Kur shkëm të zotit, të tamë, the mërë burë edhe 40 vjetë, o, më falë, por zotit, zës një ufta. Një! Kje po shumë një rëshime ndërhyrje. Mos u prekni ju që keni botoks, nuk vlem për krejnë. Jo, jo, jo. Këthejët burë në shpe, ne asi burë Po, po, burë ta manë. Por, burë. Edhe veqë në shpe gruja, o burë, që rebe se ka ra shije, muri u prish, edhe që muni me regullu. Që po do kronë ty amuratora, edhe hec, del. Vjen të nesë të apet pej punës. O burë, për që të i shio edhe rrima është të në qitë problem. Që
apo dogën aty, a i këti cista. Shkona 5 vjetë neset, kur këtë jetë në shpe, kejtë të në regull, asni problem. Që apo bo këto, kush e regulloj, atyre naj mjerës, dhe jo, këshia, ke abdevin drejtë që, a ne, a lypi naj pare, a ne cena. Jo, e këshia tha, ose me kry mardhanje, ose bëma do buk. A ne, qka i bune? Qka i bune me hunger? Qka po dokën aty, a kuzhinjere? Bravo! Edhe, Laurent? Që e unë e ta tre? Që, Fiona? Di shumë mirë me spjegu Barceleta, po që kjo më pëlqen. Luani i ndonë kafsht e bukra edhe kafsht e meqme. Edhe vjen Drenusha, ja bën titet bukrat. Vjen Tigri, ja bën titet meqmet. Vjen Arusha, titet meqmet. Vjen Lipuri, Lipuri të bukrat të të meqme. Edhe vjen Bretkoca. Edhe naljet mes, edhe ja bën Luani, hajde, përca këto u, avdër. Vic mushky. O, në zdenka. Se prapë se spjeguva mirë, se Luani si ndonë, këto vetë ndohën. Po, nuk ka dërdë, a dim se Fionë, këtë Barzolete kom dëgju te për shumë, edhe Cecilia e bjenë në verzionin e vetë, po qashë shumë ka pëlqisë së gjithin. Oke, a e thash mishë? Veq mushki. Petregoj edhe një nëse se di, bleru unë i mënët me ditë, e unë përmisanë. Dy polis dolin pazar të kerëv, një ditë edhe thëtë, mu ka bu marak një papagal. Thëtë, jo, pe blej edhe one. Edhe shkojnë dy tash. Kër shkojnë të njoni që shetë, thëtë, më falë, a ki një papagal, thëtë, për bejës, thëtë, pre disë të këshyri. Edhe shkën, o Bob, thëtë, disë një e kim, thëtë, e kim një hutë edhe një papagal. Thëtë, valoj, thëtë, s'po di, thëtë, po shetja vë dytë për papagaj. Thëtë, qysh bre, thëtë, hajti. Edhe shkën, thëtë, po i kemi. Thëtë, a bën, dytë, e, merë, kë njoni, kë. Ne isrin pun, po dalin. Thëtë, a po të bën laf papagalli, thëtë, u më kënaqi, thëtë, qka s'po full me neve, po na i këthene krejt. E ju ti, po loj, kjo jemi shumë po interesu, e të edhim po... Interes... Me full alo. Njëme Malazaz. Malazaz dhjet që jëmë popull dembele. Po. Pritojnë me marë frymë. Dhe del Malazaz e me shëtit kërmillin. Me shëtit me kërmillin, dhe pak ma ka dalë. Edhe vjen i fmi, o, sa i mirë për kërmillin. Ja, kom pas një matë mirë, po miki. Shumë e mirë, kjo. Në bështo. Që të ngu, po është? Ngu më stik. Njoni i pit. Ka ora 2 e natës, ashtu të dhe pëthirën, i dhe zvejt, të e fa. Halo, bleron? Bleron, kom pi prap, bleron. A po vjen me morë. Po mërë ku je, ane? Ja, me nga gudan të shkoha e këtë marë dhe këmë pishon. Apo a qep po vi, me njerë për një 10 minuta po vi. Hajde, okej, po vjen, tash si me thonë bleroni, abdim, pe gjenë drinin të pjaft, edhe pëshre drinit te për me frim. Pjabën qa ki, qa bo, abdim, qa jeljot që ka shumë. O, veç me po, shumë konë të nejtë, më ka ndalë tri ninja. E ti ku më dalë. Ua, shka, uaba, bam për tokë. Ja, be, më sëraj. Kush përre? Hajde në spital, ja, po shkojmë këta dë në spital. Peqeli në dhomën, tri murgesha shtri.